Babës e gjyshit. Po na do t'i bllokojmë fadromat për arsye se ka dalë toka jonë. Këtu do japim jetën. Këtu, këtu do mesim heronj. Ashtu pra, për tokën tonë. Elqonje, elqonje, elqonje s'ju ka prek. Mos e prek. Mos e prek, more, mos e prek. Mos e prek. Se me kaliri, se me kaliri, shkojnë, e kika atje, atje s'ka gjonë këtu. Për para atje, para atje, do! Del jashtë. Kek vitu. Ke që vërdon! Mos mi prek e mamen! Kalu, kalu. Kalu, kalu. E, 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 do, do. Do, do, do. Aty i tokë, aty i tokë, vetë ma bua. Del jashtë. Leje punën. Kujdes, kujdes. Kujdes. A jeni Kujdes. A jeni një Po shtoj për jashtë. Mos prek me dorë! Për jashtë. Ku e keni fëmijët? Ku e keni fëmijët? As keni turp? E di se, si mune me falë? I buk nesh, për jo buk turpi, more, jo Ah, buk kja turpi, turp. more, mos e qoni familje. Turp një vjetë turp! Buk harami. Norm! Na shini sina në përgjigje, në përgjona vini na e merrni mallin. Mos me i prek, mos me i prek ma, as babën, as mamën, as kërkën! Turp të vije! Për jashtë!